Çdo qytetar i cili skenon fatura nga aplikacioni TVSH-ja ime mund t'i donoj parat në fondin për COVID-19. Ekonomisti Rahmetullah Ferati thot se qeveria po u kërkon parat qytetarve të cilët mezi presin të marrin të ardhuran nga diku, veçanërisht në këtë kohë krize të shkaktuar nga pandemia COVID-19. Ai shton se qytetarët gjatë gjithë kohës skenojnë fatura për 3 muaj marrin maksimum 1800 denar, e që sharake është të pritet nga qytetarët t'i kthejnë të hollat e përfituara nga skenimi. Pra ishtë një mas simbolike dhe qesharaket i themin atë kuptim, mirë po sa dhe pak 1800 denar për një antar të familjes në periudhë 3 mujore, apo në vit për një familje 4 antarëshe 28.000 denar, ishtë një projekt i mirë pra të themin atë kuptim, mirë po kjo mendoj se është mas e gabuar. Në vend që shtetit të shkurton të investimet kapitale, si që bën pra vendet tjera, në Republikën e Maqedonisë, pra ndodhi një rebalans i buxhetit, do shkurtuan diku 3% të brutoproduktit shoqëror, që është një shumë e vogël në krahasim me shkurtimin e të ardhurave. Deri më tani 2845 qytetar kanë donuar paratë e tyre për fondin kundër COVID-19. Nga fillimi i vitit deri në prill, mbi 282.000 qytetar skenuan gati 50 milion fatura, duke arritur kështu një kthim të TVSH-s prej 5.6 milion euro. Shumë qytetarë kanë reaguar me vetë iniciativë për të dhuruar kthimin e tyre të TVSH-s. Ne kemi hasur në reagime se ky është një opsion i detyrueshëm dhe se secili që skenon do të duhet të donojë. Prandaj theksojmë edhe një herë se kjo mundësi mund të përdoret vetëm nga ata që janë të interesuar për dhurim dhe jo të gjithë përdhuruesit e aplikacionit. Fusha e donacionit është opsionale dhe jo e detyrueshme. Edhe shpërblimet ditore nga TVSH-ja ime do të ulen në 500 denar, ndërsa shpërblimet mujore prej 100.000 denarëve anulohen për muajin maj dhe qershor. Ato do të ndahen pas muajit korrik. Me këto shkurtime të shpërblimeve, fondi është zvogluar për 70.000 euro.